Gjuj lek, a kuptove? Edhe nuk më vjen mirë ajo. Amo, e vërteta është se Ai ka extension, ai ke flokët extension ai ush? Ja, i kam thënë edhe në privat. Thash Sam, për Zotin kur i pik mos me gjuj n'jetë tane bra. Respekt, do kem respekt, ama për Zotin për ulje askujt. Për Zotin ja, për ulje askujt. Respekt po. Po Për pse ulje thoshe kur gjutë e Luana o Kingomet unë Samit i përulem, i përulem, thoshe. Se, e di qysh është puna mram, se ta shpjegoj unë tash se qysh është puna e Samit. Sa i vetë serbi, vlla, po ja thon publiku, se s'un rregull po ja thon. Unë është kështu. Ja, merr vesh. Sami ka thënë kështu. Nëse ka ndonjë gjë Sami me kundërshtu, dalin vet live dhe ti thon. Sami më ka thënë Mojsiu është shok jem, okay? A jam rregull? Çfarë ti më shok? Jo, nuk ka flas me ty Aaron. Jo, jo, unë flas me publik o vlla. Sami ka thënë Mojsi është shoku jem. I kam thënë, okay, prej teje do hi me të të pajtohem me ta. Më ka thënë pajtoj me ta, okay. Tashi, Mojsia dele më sha mua, dele sha Samin. Ku kom fejnë unë tu? Si ka mundësi që Ai me shoku ca i... gjova në telefon tha mos e fut. Se më shani nuk du me më E, mor mos e fut, o shok, se unë jam ka fut shokun tënd. Si mund është ti me më thonë mua mos ma fut shokun, o zotni? Jo, o sa, mos më nxirr gabim mua. Dil këtu e thuje publikut. Nuk mund është ti me më thonë, në privat më thu kom shok Mojsin, në live më thu mos ma fut Mojsin se më sha. Jo, bien kundër këto. Prandaj i thash Samit, hajde këtu. Rri bro, as do me më gjujt pik po. As do me më respektu ma po. Nështë ti të ka fut Mojsi aty, ose je bën ti me Mojsin me mul mu po. Që të janë gjanat që ja kom shkruajt Samit privat. Edhe kam e ti shu, thuj Samit qe mesazhet që ti ka shuar Rusha privat. Krejt që të mesazhe Sam ti kom shkruar privat. Kom thonë Sam, respekt të jetën për ty. Unë kom dyshime si ty Mojsia, ty Mojsia, ose je bën ti me Mojsin për më mba mu proshka. Okej, këto janë dyshimet e mia. Ja, ta Jo, s'është e përstove një vërtetë. çka është Okej. proshka. Okej, nëse s'është e vërtetë, kërkoj falje. Thjesht unë po flas atë Sa që i më imagjinoj. duhet sa. Jo, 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 ja për Zotin me mu me mshit gabim për Zotin, jo. Se unë kom hi me Mojsin prej teje, se ti më ke thonë, Mojsin e kom Si se shok. ka djemarrë, si se ka djemarrë që i ka thua, si se ka Jo, për Zotin djemarrë. s'e kam djemarrë, hej, s'u s'm ka të ofendoj. Ti, nalo, ti, unë ti, djemarrë nalo, kur shaj, nalo, unë. nalo, nalo se i ka fol shumë, nalo i ka fol shumë, i ka fol keq, nalo, nalo, nalo. Jo, ta për të folun Zotin, atë ti- unë jam ka nalo thas se s'kom mendimin bo tem. njerë, nalo se s'kom Okej. bo, nalo, Mos- nalo. Pas shko, s'kom sa të bëj Kur unë. t'kom, kur t'kom thanë unë me, kur t'kom ulun e ty, kur t'kom thanë unë e ty që kom poshtërsu aty, kur t'kom komandu unë e ty, kur, kallzom një fjalë që ta kom thanë ty keq, kallzo. Okej, Po, o jo. Sam, Sam, prit, a më ke Fol, thënë privat fol, Mojsia, Njerë, fol, po, fol një a o zotni, a më ke thënë privat Mojsia është shoku jam po. O, njerë, kur Ha. t'kom, atë folna, kur t'kom thanë unë e ty gja, me të thanë ty, me të ulun e ty, me të thanë, unë jam buka jote, kur t'kom thanë unë e ty, kur? Jo, jo me tul, ti a më ke thënë Mojsia është shoku Po, jam. ti para, që të një herë, ka fole par, atë folna për Mojsin, kallzom kur t'kom A, thanë. jo për Zotin, pra, krejt problemi është te Mojsia, se na kem mirë. Okej, u bo, te Mojsi, hajde, lej tjerat, lej tjerat se i ka rren, lej tjerat. Jo, jo, te a hini- Mojsia është, a Sam. hini, a ta, nalu, s'kom thonë ne që me Mojsin, ne që Po. me Aronin, ne që me tonë se si ka ke ka me lujt, atë kom thonë, ke thonë po. Nalu, O, hini e Sam, shtin, hale, o, nalu, Sam, a nalu, më ke o, thënë po, Mojsia a po është shoku mdet jam, o, foli. Po mirë, fol o vlla, fol. Po lem fol, foli atër fol ti. Fol. Okej, e shtine Mojsin, Mojsia tha deshta mi thonë dhe çka harush, po për respekt se jam i s'du mi thonë, i thash, thash edhe ty atina, thash pash Zotën, nuk kum shok të dyve, mos u shajni. A ke një shtu, nalo tash, mos ma asni harush, se edhe, ai tha, kallzom, 2 seconds, 2 seconds. Edhe ai tha, ai, hold on. Një minut. Me shku Sami ke Aroni, po le shkujnë Sami ke Aroni, mërë zotni se nuk është. Po i sa jashtë më se hini këtu me foli, sa Yeah. hini këtu foli. No, you're right, I'm sorry, bro. Sami shkon ke Aroni kujtoni, vlla, se nuk e Po komendoj njerëz, unë. mos harroni me bo like, gjithsesi, like-et mos i harroni, se janë jena te puna, në, edhe pse ka debat. Jo, këtu s'ka debat oran, për Zotin, ti mos u fut me Debat fut do me të thonë të. komunikim. Jo, na e na ka sqarona. Po, sërim. Këto thot ta Harush e kje gabim qëtu, uj tham sa me kje gabim qëtu, kaq. Edhe robt e shtëpisë sqarohen Allah. Një minut, një minut. Një minut. Këta ka rrahen këta, janë ka rrahen këta, një minut. Kush? Ky bosi ka rrahet me këtë tjetrin. Kush a bosi? Këtu të puna. Ah, ka rrahen, ata thash. Je, se nuk puno ky majmun. Një kjo, nuk o ka puno mërë ky majmun që e asu e bosin, e kom thirr bosin e madh, i kom thonë hajde fol me to, se s'muni ma me to. Një kjo, edhe hini, okej, Bosin e madh në TikTok, bon giftere. një kjo, edhe i ka gjua Arush, bosi jem i ka gjua. Edhe ky, ai Viktori i tha kallzo ma Andresën. I thash, mos kallzo Andresa live, o njerë. Edhe ky duhet live, dola edhe une, hini prap ky, hini, se une hini, e shtini prap ato, Viktorin i thash, mos e shtjerë Viktorin ma, se s'do na mu shav, vlla, ky e shtini, ai shav. Edhe më tha mua, ose më tha, edhe një herë tha me bo mi gjua, tha Arush, tha, une ti kena me pas pun problem. Po. Une i thash, o njerë, tash e mrapa ku mi gjua Arush edhe ma shumë. Ai ma rrasi mua me none, me familje, me babe, me keq ka kom. Edhe une dola, se shaj kanin vlla, une se shaj kanin. Edhe hime, ta kallzom Andresin ku je, une dola jashtë, ja, qo, ja kallzova Andresin, po jam prita një gjysë sahat, një sahat, u bërdhina, një sahat prita, mos po vjen ajo, mos ma çok ka njerin, si budall, unë qyre, une, çka kum ba unë prom, është marre, është marre. Hini prap, ai, ma çojke, e më shajke kështu, më shkrua, po s'mërzit në për atë punë, ma çojke me hinje edhe ai live, unë s'ja pranojsha, e dita që kam i thonë Harush, me i pranua, i thash Harush, please, vlla, tri herë i kom thonë, mos ma prano se ka me më sha, mos ma prano se ka me më sha, please. Ky vlla e pranoj. Ai mua nënë e babe live. Se pranova Harush kur të ka thënë mos e prano. Pranoj. I thash mos ma prano, Harush, në atë krye atër pa sa dush. Mos ma prano vlla, atër unë i thash, ju jeni mësua, ti je sikur ai, sikur ti jeni çift, se jeni mësua me nana mu sha, sot e nesër me hi me ba dënime, e me luajt, unë s'jam mësua një ashtu, o vlla, unë si me ku ka live, përveç Harushit, e dua, edhe prapë e dua, edhe prapë e dua, me gjithë se ka krye TikToku jem, ka krye vlla, për zotin, ja, unë, ma ka nal Arusha. Dash dije sonte ma ka nal Arusha, se ma shtini njerin me msha. A, shife, krejt fejet dhe Milani. A, nuk, a rrajta diçka, ka zëm, a rrajta diçka, a rrajta. Krejt fe, po, o të kom thonë dhe privat o Sam. A rrajta, a rrajta, ti më the privat e kom ba pramun e krejt me Aronin, me ato, me Viktorin, bashkë e kena ba fjalë, me të ty, edhe e kom ba une për famë, një shtë më tha, e kom ba une për famë. Une, për famë e kom ba. Une me dal famë, une hi me Aronin për gjithë natë e luj. Une hi kisha hi, nuk kisha sha me Viktorin, po kisha hi me Viktorin. Une hi me tënë këta, gjithë cili ma prano, se gjithë cili të kom respektua, Arush. Gjithë cilin e kom respektua, ma pranojnë live-in me hi me ta. Më kanë thonë 100 herë. Hajde me ne, po s'kom dash se s'dua fam, kom hi për ty, se më ke lut 4 muaj, hajde për hatër tem, hajde për hatër tem, kom thonë Arush nuk dua fam, vlla, po për hatër tot du me hi veç me ty live, s'dua me më gjua kush, edhe jam hi për hatër tot. Ti mua ma preve besën pram, këshi si kur kush kujna, se thash, please, vlla, mos ma shtje se ka me më sha prap. Mos ma shtje live se ka me më sha prap. Sot e më shkrujke, më thojke, ti e ke ba thojke për fam, edhe je marrë vesh me Viktorin për me më sha mua. Një ke që kam tha Arusha mua, se Jo. ti e ke ba tha për fan, edhe e ke ba tha je marrë vesh me Viktorin, do me thënë me ku marrë vesh hajde Viktor, shajma ti mua familjen teme që më ka sha kush, plakun 50 vjeç, s'më ka la sha, unë e kom ba me Viktorin Arusha, unë e kom ba, eh? Ti A janë ne fjalë zëm- të mira për teje, a janë fjalë të mira për teje me arë që të fjalë për teje, a Ah, po janë të mira. Ti je A janë të mira, kallzom, kallzom, a janë të mira, thuj jo po. Po na le me folë burr. Po ti kallzom, a janë të mira për ti mi thon për mua një të fjalë, kallzom jo po. Edhe të la me fol sa duash. Unë një herë s'të kom thonë që është, unë të kom thonë Nuk dyshoj. kom the që e bana për fam, dyshoj që ti e Viktoria keni ba me të has, me kastile, Po, me po, musa. po, a më nalti mu me dyshu, vlla, unë dyshoj edhe në vlla tem. Ty ta marrë zoti, ftyrën që i thua ato fjalë për mua, ty ta marr Zoti ftyrën, vlla, se ti s'pas ke pas respekt kur për mua, veç për me të mua, se ti s'pas ke pas respekt për mua kur. Edhe më kanë thonë njerëz, e më kanë thonë njerëz, o, ka me ta ras Harusha, ka me të disrespektu Harusha. Qyre, që çka menove ti që e shtina unë e Viktori me ma shanonën mua Viktori për famë? Që çka menove ti? Që çfarë respekti pas ke pas ti ty halal koftë Harush. Thank you, brother. Për Zotin, hala kom dua e Zoti t'rujt. Mirë, a e pra, a erdhe këtu tash se më erdhe këtu se më me folë sa. S'ke çka me fol, s'ke s'do me të një, e ke kallzuar, e ke kallzuar privat. Fjala Harush, ço sa të rrejt ke drejtë. Rrejtë në një fjalë sot, e rrejta një fjalë, kallzo po ose jo, e rrejta një fjalë. Mirë, mirë, unë s'po flas më. E rrejta, e rrejta, e rrejta një fjalë, vëlla. Ço sa të thonë vërtetën e pas një fjalë, unë të kërkoj falje, dalin aton vëlla, nuk nalë kur për teje, veç kallzo e rrejta një fjalë. Ja, për Zotin ti o Sam, unë të kom thonë në privat, dile shaj më vëlla. A rrejta, o vëlla, a rrejta një fjalë, e shtova një fjalë, kallzon po a jo. Për çfarë tjetër? A rrejta një fjalë, e shtova një fjalë. Po nuk jem ka fol jo Sam, se që të më fol, ti që të gabim. Që të gabim. Kalosh mirë, vëlla. Që të gabim, vëlla. Zotin. Ti që të gabim, o Sam. Në që sot të thonë vërtetën del pak kes. Po në që sot... Po nuk e... O, shok, ky më ka thënë e kom shok Mojsin, okej, tash pse më thuhet i mua pse e fut shokun dem live, o burr. Kaq, unë vetëm që duhet. Mirë, edhe ai ndoshta ta ka thënë para muajit këtë ja kam shok e më pa ti e ke ngju vetë i sharët, më pas ke sa shok më. Ja, për Zotin, mu më ka thënë e kam shok tanë jetën, edhe më ka thënë Mojsi është shumë njeri i mirë. Po, Okej, okay, valla, tash për Zotin pra, tash për Zotin pra, mos më thuj, mos më thuj, mos ma fut live, o burr. Unë që kom ditun se pesha shoku i vetë Samin. Pa, pa, mos e fut më, ama po jo. Po se kom bo pas ta fato o Sam, po o ti Aron, ku me ditun se sha Mojsi e Samin o burr, ta unë i kom ditë për shok o burr. Pse më malon fejën kot? Jo, nuk do të jeni shok për Zotin e Madh, nuk do më në se dal sikur me kanë të bëjnë intrig, jeni shok edhe jeni kanë shumë shok, edhe besoj do i zgjidhni vet. Ama Samin që mos ta mos ja hell poshtë, se të ka respektu shumë. U për Zotin. E që ta të thonë, që supporti që t'jepet në TikTok, sidomos në atë dhoj mose, nuk është vetëm suport ekonomik edhe që po të shton do po engjë, po mos mendoj edhe nga ana tjetër që ato mundu mos me ta ul kush kryt. Dhe më thonë... Për Zotin, unë kam i kom, asu se më kja ulja se kom ul kur, unë thjesht i kom thënë... Jo, jo, jo me ja ul kryt, o vlla, nuk e kape muhabetin tem, që ose dikush suporton as shumë në TikTok me pare, mirë që të shton buxhetin ekonominë, o vlla. Por ato mundu edhe dikush mos me ta ul kryt, dhe më thonë mos me të lanë vetëm këto rrjete sociale, se di sa janë të kuptu. Unë kam njerëz, në gjej sekond, ka njerëz në TikTok, se s'po përmend emra që më kanë suportuar në fillim, e ja u kom kthy respektin fuqishëm, po prap jena zonë kena problemet tona, më për këtë familjes një jetën teme një fjalë se kam fol për ta se nuk do ta hedhish poshtë ajo, se është, domethënë i bjen me pshty sipër. Edhe kur pshty sipër. Po çka kum u s'kum fol gjë më Aron, i kom thënë në privat o vlla, o Sam, nuk jam ka të shaj, se më ka të ofendoj, mos u mundo me mshit gabim para njerëzve, kaq o vlla, i kom thënë respekt, mos hajde me mgjujt ma o vlla, se për Zotin unë nuk desuni. Jo se du me të hup respektin, po mos hajde o vlla, ndoshti tu ka mush mene, ose të ka fut. E ka fut. Unë me fol lirisht po të ofendu? Ha. Të betohem deri tash, deri tani që në të fol, ose deri i këtë bisedë që bane me Samin, unë kam menu se je shumë i djallëzum ti, kam menu, më falë se po foli troç, kam menu se je politikan i djallëzum me interesagji, i flishte i lig, po ti ken ka kokë rabudaz, do më thonë, nuk je i lig, nuk je interesagji, ti je budall, është se edhe ke të shku dhe kundër interesit e kundër logjikës, do më thonë, ti s'di çka je, valla. Do më thonë, deri tash kam menu se je politikan i djallëzume, i pa intriganti të i pa kështu për me një, po ti ke edhe budall se me shku kundër Sami Toles, ti i bjen si me i thënë, do më thonë, me kanë pak budall, o shok, më falë se po ta thonë kështu troç. Do më thonë, i bjen krejt budall me kanë, o shok. Ai sa të nguc ti të mundu me largu, do më thonë, i bjen sikur, a do të thonë dikush, merri 1000 euro, jo se du, merri 2000, jo se du, ka të valla, se do të kuptu. A je i marrë, shok, ke probleme mendore? Kush është ky thotë se t'jep ligjërata, po ky për Zotin ka hall veç ke shkojnë Sami t'i gjujnë ti. Mu më gjujt Sami mua edhe nështë edhe nëse më gjujnë jashtë Zoti, bashkë më bën qejf, pa të më të thonë troç. Po çfarë budalla, po për çka kena dalë, to kena dalë për model për. Po pse ke ofendu thot Samin, po kur e kam ofendu unë Samin mërë? Ti ke i marrë me s'mund me ndorë, o shok. Po pse kush Po e do ai? le, ora në burri dhe, po kur e kam ofendu unë Samin o burri, unë i kam thonë dhe në privat, o shok. Dilo sa me shaj, më rëpë se më ka ta kthej. A je mundu më lon fejnë mu tanë jetën, gjithmonë ajo kohët e fundit, e ki po, ai vetëm ble fejnë, thot, Arusha ma bëni këta, ky ma bën, Arusha më bëni këta, Arusha më futi Mojsinë, Arusha... Jo mrulla, më ke thënë ti, ore, më ke thënë e kam shok Mojsinë, po, mu mos më thuj mos ma fut live, o bro. Në momentin që ti e ke ke shok, marrë, o shok. unë, Pa, pa. Dhe më thonë, nuk kam këtu si e skunth, po ti ka ke i marrë, nuk ka ke step skunthit shumë. Po ka ke i marrë, po taman. Se je të shku kundër logjikës të të thane, se di sa e të më kuptu tani. Merë se kompliment. Shkom kundër Po ma mush mendën more vlla, ku është kundër logjikës ora? Nuk Mush po mendën. ti, a jam të të lut. Somi Tolaj, një suportuesi më i madh që ke pas në TikTok, ekonomik edhe moralisht, ka suportuar edhe në privat në WhatsApp mu 100 herë të lutem për i gjon, ndoshta 100 veti ka marrë do të mos ma gusni arushën. Domethënë suport në ekonominë, në moralin, ta në anë si shok e ke pas. A jam të të lut, të lutem, rri shok me mu. O vlla, ato të lut ai, të lutem, rri shok me mu, o vlla, të lutem. Po u sa i thash, u sa i thash unë? Ti pas ke shkrujt në privat një diçka shumë flist. Me sa Qa e kom kuptova, i ke shkrujt ti ke bo marrëveshje me Mojsi Dodën, që të hini e të shahen rëpët e tu. Do më thonë, kjo është mozi se me ja shah rëpët. I ke thonë ati, ke bo marrëveshje privat me Mojsi, me hi, për me ju shah rëpët prej Mojsis me ju shah Samit. Do më thonë, para menoje ti, se çfarë imagjinate ka arrit me kap. Do më thonë, që më me njonin marrëveshjen privat, si me hin live me ty e me mu shah rëpët mu. Do më thonë, Kjo s'rrin as në qiell as në tokë, a din se sa është gabim kjo që ke logjiku ti, kjo logjik. Nuk mund se kuptoj. Hajt kishin bëj marrëveshje me të sha ty, po kanë pas kanë bëj marrëveshje me auto Jo, more, nuk i kom thënë ashtu, more, Aron, unë i kom Po thënë, sa ashtu tha ai në live, tha nëse më të rrejt, tha, fol. jo, more, Aron, jo, Aron, i kom thënë, unë, Sam, kur sillesh me mua qështu, i kom thënë, unë mrapa më bën me dyshu, që ti me Mojsin i kini bën gjanët për me mul mua, o bra. Ti bo ka dikush gjanat marrëveshje me himi u share familjeve. Tani, këtu s'm të të kuptu. Po, ja mu sha, mara, nuk i kom thënë se kini bën marrëveshje mu sha, mara. I kom thënë, kini bën është ti, jini bashk, jini shok, edhe dëni me ul mua, po që do me thënë dyshime, unë dyshoj, a A njerëzit si qa ka ban Sami Tolaj, mu ka ul metaforikisht në gjuj mu në WhatsApp, se sa kam thonë kur. Metaforikisht, prej ta dysymi që rrofti lumi zot, metaforikisht, a di çka do të thonë metaforikisht, mos e merr për keq, mu ka ul në gjuj në WhatsApp, se kam fol kur para disa muajsh, e ti e din situatën bën mirë kur je kanë shumë rrezik, e më ka ul në gjuj metaforikisht në WhatsApp ka thonë të lutna, të falna, rën, më shaj mu, për një atëherë si ka fol baba jot, Arushen ma fal për hatër të. Mu ka ul në gjëj, o vlla, metaforikisht, për ty, po se di kurkush pra, se ka bo për famas për diçka. E di veç unë se bile bëj gabim se po foli. Unë nuk i kom thënë gjë, Pas Aron. respektin, ore, o vlla, pasha nonën, metaforikisht po them, në gjëj mu ka ul, gati mu ka thonë, a dalë, a do me të ul në gjëj, ma fal një djalë. Një ditë që i ke pas ti punë pak e mirë nëse në WhatsApp, në live, live, s'po bëm. Pse unë nuk kuptoj pse i kam i më thua mua se mos a kom Po sha ju ka unë. thënë për se të ka dash se uj, mos i merr shembull idiot ati një kohë që të ka dash me ton shpirt o vlla. Edhe ato dash edhe tash. Ato të lut o vlla, unë e kuptova në të ngues. Ato të lut me të nej shok, o vlla, më rri shok me mu të lutem, mos më ato të lut o shok. Do më thonë, fajtonin ato të lut ai, na le o vlla se na shok të mirë, ajo të, nuk e di se sa je tu kuptu o vlla, ajo, ajo. Se di Po s'i kom thënë gjë, mor vlla, mirë mor se ti je ka thu të vërteta, po nuk e kom sha unë Samin, o bro, nuk e kom sha. Unë Po, tash, unë- unë tash për te suportit ekonomik që të ka dhënë, mos e hedh poshtë, që është diçka që e kanë pa krejt. Ka suportu privatisht, moralisht, në shoq, të ka nejt shok. Të ka nejt shok. O vlla, lënes gifter, shok. Të ka nejt ty, privat e gjana. Unë, kur e kam pa burrin 40 sa vjeç, 50 vjeç, babë fëmijë, ka babën 30, djalin 31 vjeç, të mu lut mu si me kanë fëmijë, për ty, se ndoshta për veti se kish bo, për zotin jam një pak keq. A din, një keq, më thonë, vëlla, të dur. S'ti që më thonë, ai të kuptu, ai është mos e hedh poshtë se ka zot, edhe ti nuk ti qenke budall, unë kam kuptu si je ti intrigant, po qenke budall, jo intrigant. Nuk është ku në logjik. O Aran, ti pse si bje shkurt duhesh që Sami të bëhet gifteri jemi dhe Arush kam hall me të fut me te. Unë të thonë rregullohu me ta e ashtu. Që se do më bon O njerëz, o njerëz, pse si bje shkurt kjo? Pse si bje shkurt kjo Aroni? Me thanë, o Arush, kom hall se ti të prishesh me Samin, edhe Sami mos gjujnë ma, kur ti mushet mendja vetë gjuki unë, po pse më thu ti ke fundu Samin, Aron, se A s'kom ta kthej në përgjigje shkurt e shqip, ndash me kuptu se unë në diferenca mes teje e meje se unë s'jam budall e ti je budall. Shife tani. Her pikë s'pari në qoftë se Sami Tola, në qoftë se sa s'pas ke kuptu ti, është penu qysh ka herë që ka gjujt në TikTok, po ka nejt për ty se i dhimesh. I dhimesh se je familjar, i dhimesh se i rrin afër babës e nënës, i dhimesh për do sene se s'po i folim këtu. Në qoftë se Sami Tolaj nuk gjun te ti, nuk ka me gjujt te asnjë njeri në TikTok. Në qoftë se Sami Tolaj ka vazhdu me gjujt, ka vajtu gjujt ty se të don edhe të respekton. Se nuk gjun Sami Tolaj në TikTok, nuk ka, nuk ka shefli me gjujt. Edhe dyta nuk do gjujnë te kurkush. Edhe treta po ta e besën e Zotit herën e parë që gjujnë fjalën e besën e Zotit që gjujnë Sami te unë po ja baj bllok. Edhe mos në gjej zanë e gojës ma, unë të të folë si vllai vllait, ti s'do me kuptu se s'don, jo s'don, don, s'din, s'din çka me menu për ty vllai, je njeri i lig shumë. Gjë. Edhe ai nuk gjun. Derisa merrna me ju i lig jam prej mend. Tashi, o Aran, a do më të thoni gjë? Mua, prej të njerëz. A do më të thoni gjë, se ti po i thu gjëna të sua përën? Unë ka të them ai, unë nuk jam budall, i kuptoj senet. Bëll kusho ja, se e more gifterin tash, na e kuptuam tan. E more, ha? Po, më tha, më ka thënë Arusha më informacioni sakt nga Australia. Tha, Sami Tolaj tha iku, tha kreu punë, tha iku te Aroni, tha. Bilem ka shkojt privat, se çfarë thot? Ajo tash më pa të gjujt veç të ti. Po le burr tash boll ja, ja bënë ç'a bënë, ja bënë golin Arush. Arush mos u mërzit. Ja, ja, o Bert, respekt, se edhe ti kur ke pas mundësi më ke respektu, vlla. Pa pra.